entre las 12. Prej sa ditë shumë ka humbur vajza? 3 ditë sot. 3 ditë sot. Denoncimi kur e keni bërë në polici? Direkt, që në momentin që mora dhe shë vajza nuk ishte në shkollë, kështë e i kur. E keni qimë prapë sot në polici? Po. Sot, mbrëm, Viktor Di. Si ka ndodhur? Duhet të dilë në shkollë, të kthej në shtëpi, si ka ndodhur? Vajza duhet të mbaron të mësimin dhe të kthej në shtëpi, si që kje zakonisht në orën 1:30. Kurse e parë dje kishin bërë orë të shkurtuara dhe mësimi kishte mbaruar shpejt në 30 pajqere. Unë prita deri në orë 1:30 në typa 25, se do 5 minuta rrugë që vinë në shkollë. Nuk po vinte dhe vajta vetë në shkollë që u interesova. Pyet atje dhe më thanë që mësimi kishte mbaruar shpejt, gjithë nxënësit kishin larguar. Kishte telefon vajza me vete që mund ta telefononit apo jo? Nuk mbante telefon. Jo. Po ndonjë shokët apo ta afërmit keni pyetur? Shokët e klasës të gjitha, shokët të mora mësusën kujtestare që e pyeta që ishte arrutit mësime apo jo dhe më tha që ishte dhe ka zhvilluar mësimi normalisht, nuk ka pasur në një problem gjatë mësimi. Kjo ka ndodhur të premten? Po. Kishte shfaqur në një problem vajza që mund të ndimon të familje apo shenja që ishte mërzitur apo jo? Pati një problem se ishte lidhur me një djalë, i kapa mesazhet në telefon dhe e zgjidhëm atë mua vetë, kurse pardia nuk e di. Dyshoni që mund të jetë ky rast apo jo? Nuk e di. Në polici kur keni shkuar? Direkt, nga momenti që mora vesh vajza si ishte në shkollë, mora policin në telefon dhe pas 2 orësh më morën policia në telefon dhe më kanë që të parashikësha në drejtë. Keni shkuar prapë sot apo jo? Po. Shkuar prapë që jemi interesuar, deri tani s'kemi marrë asnjë informacion. Ndihmën e kujt kërkoni? E kërkoni ndihmën e medias, të policisë, të qytetarëve, të Florës gjithë? Kërkoj ndihmën e të gjithëve që të gjetë vajzën. Sa fëmijë keni dhe një fëmijë tjetër? Kam 3 fëmijë. Kam një djalë e 2 vajzë. Te lashë madhja? Është e dyta. Te falenderoj.